Ne i kemi marrë me shumë shqetësim këto informacione për çmimet rritura të bukës, që është ushqimi më elementar për qytetarët e Republikës së Kosovës, dhe Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë është duke e përgatitur një përgjigje të qeverisë sonë. Pra, kemi vënë tavanin për çmimin e naftës, duhet të shohim se çfarë duhet të bëjmë në mënyrë që të mos shfrytëzohen e të mos dëmtohen konsumatorët e vendit tonë.